Mbi këtë kontroll të FBI në rezidencën e ish presidentit Donald Trump, por gjithashtu edhe mbi dokumentet të cilat cilësohen si top secret, do të flasim me Besa Shara, politologe. Zonja Shara, përshëndetje. Mirëdita. Duket se kanë gjallur jo pak reagime ky operacion, le themi, i policisë i FBI-t në rezidencën e ish presidentit Donald Trump. Si ka qenë reagimi ndër qytetarët amerikanë? E para dhe më rëndësishme është që kjo është precedent që të ndodhi një presidenti amerikan. Kështu që mendoj që amerikanët ende nuk janë rikuperuar nga shoku i një ndodhje të tillë. Pastaj është jemi edhe neve duke parë dhe kuptuar se mbi çfarë baze bëri gjithë ky kërkim. Ende ka shumë gjëra që nuk janë të qarta, në kuptimin e a u deklasifikuan dokumentat dhe pastaj presidenti Trump i mori, apo realisht ishin dokumenta që ishin me sigurinë më të lartë që nuk i kuan. Këto janë ende gjëra që neve nuk po i kuptojmë, sepse ka akoma tepër çoroditje nga fakti që kjo gjë ndodhi. Po, duket se ka ende pikë pyetje. Po, a tregon ky kontroll në rezidencën e Trump frikën, le themi, të qeverisë se ish presidenti mbante informacione të rëndësishme? Ne, shiko, është pak e vështirë kjo gjë, sepse këtu ka dhe një motivim politik, do me thënë të gjithë në veç e jemë në politikë. Këtëm shumë mirë që ishtë është një gjë i konvenion kundështarve tu politikë, që ti të kesh probleme me ligjin, apo jo, sepse kjo do të pengoj në shumë gjëra që mund të bërë që ti është aktiv në politikë. Mos të mendosh që kjo është pak e motivuar nga ana politike. Me gjitha të, unë jam e besimi që gjithmonë duhet kuptojnë tamam cilat janë fakte. Dhe në qofë se realisht, aty kishte dokumenta që ishin të klasifikuar, që kjo nuk, por është shumë e vështirë për momentin. Po, zonja Shara, mendosh që kjo gjë nuk ishte... Po, në fakt, të kalujmë për te interpretimit politik. Një pyetje drejt për drejt, pse ndodheshin në rezidencën e Donald Trump këto dokumentat të cilësuara si top secret? Edhe njerë, duhet të mbetemi të qartë që ende nuk po e kuptojmë në qoftë se dokumentat ishin top secret apo ishin deklasifikuar. Këtë gjë se kemi kuptuar ende. Por që edhe për shikuesit tuaj ta kuptojnë, ka diçka. Presidenti Amerikan në fund të mandatit të tyre i duhen materiale për atë që quhet libraria e presidentit. Dhe ata deklasifikojnë dokumenta për t'i marrë dhe për t'i bërë pjesë të historikut të tyre, pjesë të librarisë të tyre, të tjera të gjëra që janë historikisht të pa, dhe me thënë, nuk kryon problematike për sigurinë. Dhe kjo është një arsyet më të mdhaja. Këte ka bërë zdo president që ka qenë duke përfshirë këtu dhe presidentin Obama, thuhet që ka marrë rreth 33 milion dokumenta për librarinë e vet. Gjithë spekulime, po thjesht po them kush mund të ketë qenë motivimi i presidentit Trump për këtë gjë. Po qartë, por edhe nëse qofshin të deklasifikuara, çfarë kishin ato dokumenta? Çfarë ndodheshin në ato dosje? Për çfarë flitej në ato dosje? Në kuptosh, unë ashtu si edhe juve pash një list në një nga artikujt e publikuar që tregonte se çfarë kishë rikuperuar FBI-a në Mar-a-Lago. Me gjitha të, njërë nga gjëra që pash aty e Roger Stone, që është një nga miqë shokët e presidentit Trump për shumë vitesh, i cili ishte akuzuar dhe pastaj më vonë u fal nga presidenti për problematika të ndryshme gjatë fushatës së 2016-s.
Tani edhe un nuk dua të spekuloj shumë, po mendoj ky është një fakt i rëndësishëm që mbase ai donte ta përfshinte ose në librarin e tij ose në një libër të publikuar vite nga tash. Mendoj ky mund të ketë qenë motivim, pastaj gjërat e tjera nuk janë zbuluar ende, veç atë emër arrita që ta njoja dhe po bëj një spekulim të thjesht, çfarë mund të ketë qenë. Po qartë. Nëse mund të flasim për interpretimet politike të cilat kanë qenë reagimet e demokratëve, por gjithashtu edhe republikanëve në Amerikë. Është, kjo është pjesa më interesante, sepse pjesë politikës amerikane tashmë është fakti që diskursi është shumë më tepër agresiv se që mund kishte qenë 20 vite më përpara. Këtë vëre shumë mirë duke qenë se kam jetoj prej 20 vitesh këtu, dhe më kujtohet që demokratët dhe republikanët mundoheshin të shmangin diskutime politike. Ndërsa tani, diskutime politike janë ato që ndajnë shoqërinë amerikane. Dhe kjo është e vështirë, është diçka që ne kemi humbur në shoqërinë tonë dhe shpresoj të rigjejmë. Por shumë nga njerëzit me cilët unë jam e lidhur në partinë republikane, normalisht janë shumë të indignuar, e mendojnë këtë si një aksion komplet politik, pa asnjë lloj arsye, dhe komplet të lidhur me faktin që presidenti Trump po spekulon sepse ai do që dhe një herë të bëj fushat për presidenti Amerikës, për të bërë presidenti Amerikës. Këtë thonë republikanët, ka edhe shumë demokrat. Nga ana tjetër, po demokratët? Nga ana tjetër, që edhe pse mbase nuk kanë një afeksion të madh për presidentin Trump, e gjenë një gjë të tillë, do të thënë të shkosh deri tek shtëpia e një presidenti për 9 orë, mos të lejosh avokatin të futet, ka shumë gjëra që nuk ndodhi në Amerikë. Do të thënë mos tregimi i dokumentit që t'jep lejen për të kërkuar shtëpinë e të tjera etj. Të gjitha këto gjëra janë gjëra që nuk ndodhin. Do të thënë edhe civilve e kanë këtë të drejtë që të tregohet dokumenti që kanë urdhër nga gjyqi për të kërkuar një pasuri caktuar apo një shtëpi e tjerë. Po, a ka ndodhur më parë ti kontrollohet rezidenca, vendbanimi një ish presidenti në Amerikë? Kur, absolutisht jo. Këtu mund të shkojmë edhe deri tek presidenti Nixon që normalisht ai jetonte në shtëpinë e bardhë, por edhe në kohën e Watergate nuk u urdhërua kur që të merreshin me sendet personale dhe jetën personale deri në të gradë të një presidenti amerikan. Po, në fakt në presidencën e Donald Trump, po edhe pas presidencës së Donald Trump, shumë gjëra janë bërë për herë të parë në Amerikë. Ndërkohë, duket se problemet ligjore janë të shumta në këtë periudhë për Trump. Sa të rënda janë ato, pasi është duke u hetuar, duhet thënë, në disa çështje? Mund të jetë presidenti vetëm që ka pothuajse çështje gjyqësore të hapura në të gjitha shtetet në Amerikë ose të paktën shtetet më të mëdha. Realisht nuk e di si mund të përballohet një stres si tillë, po e them këtë nga ana personale, nuk e imagjinoj dot. Megjithatë, votuesit e Trump duken sikur këto gjëra po i motivojnë më tepër, sepse thonë që është komplet e padrejtë kjo që po ndodh dhe nuk ka të bëjë fare me fakte ligjore apo një çështje caktuar që ka bazë mbi thyerje të ligjit e tjerë, ka të bëjë thjesht për të dekurajuar presidentin Trump për të mos u kandiduar përsëri si president. Pra ndyshe nga çpritej po fiton popularitet. Mendoj se po. Po e them këtë me, do me thënë kjo e kombinuar me disa faktorë të tjerë politika, po jo, mos ta harrojmë që kemi një ekonomi komplet të vështirë,
jemi në atë që ne quajmë recesion, do të thënë ekonomia nuk është rritur për dy quarter, do të thënë dy 12 javësh të caktuar dhe kjo po krijon probleme shumë të me biznesin, me mënyrën se si njerëzit planifikojnë dhe jetën e tyre. Dhe është normale që shumë njerëz po shohin atë parti republikane si një mbështetje, si një shpresë për të ardhmen dhe pash një statistik apo një poll që u bë para ca ditësh, ku thoshin që pjesa më e madhe e amerikanëve, 70% e amerikanëve e shohin Partinë Republikane si e vetmja parti që e kupton se si duhet krijuar ekonomia e tregut që të krijojnë punësim dhe të ngrihen të gjithë ta shtresat, jo vetëm shtresa e pasur, por shtresa e mesme cila është kurrizi dhe shpina e ekonomisë amerikane. Qartë, pra duket se amerikanët nuk i vën fajin luftës në Ukrainë, pandemisë të zgjatur për inflacionin, apo jo? Ajo është narrativa e Partisë Demokratike. Është, dhe dukem, u munduar mosu dukem te për partijake, sepse në fund të fundit kjo lufta është një faktor, por nuk është faktori kritik. Them që faktori kritik, për këtë gjë, realisht është mos menaxhimi, mos ditja e menaxhimit të ekonomisë. Mos ditja e menaxhimit dhe problematika me kaq shumë vende të hapura dhe njerëzit që nuk duan të kthehen në punë pas periudës së Covid. Qartë. Doro, ti rikthehemi edhe një herë Donald Trump, ish presidenti të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. E thatë edhe pak më parë duket si një luftë politike që po i bëhet kohëve të fundit. A do t'ja arrijë qëllimit kjo luftë për ta bërë Donald Trump që të mos marrë pjesë në garën presidenciale? Unë presidenti nuk e njoh, po njof njerëzit rreth ti, dhe mund t'ju them me bindjen më të madhe që kjo është thjesht po i shton zjarin një dëshire të madhe që gjithsesi ai e kishte për të rikandiduar në zgjedhjet e 2024. Kjo vetëm po motivon votuesit e tij, po motivon atë narrativën që gjithmonë media dhe Partia Demokratike në veçanti ka vepruar në mënyrë të kundër dhe personalisht ndaj Trumpit dhe nuk ka menduar realisht se kush mund jetë gjëja më e mirë për popullin Amerikan. Kështu që të gjitha këto po motivojnë njerëzit që të turren, jo vetëm normalisht drejt Trumpit, po të turren drejt Partisë Republikane. Po, qartë. Duket se ky sulm në fakt do të vazhdoj. Ka pasur një qëndrim zyrtar mbi këtë kontroll në rezidencën e Trump. A do të vijoj, le themi, kontrolli nëse Donald Trump, pra ish presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ka apo jo dokumenta sekrete të fshehura? Çfarë rrezikon në fakt Donald Trump sipas perceptimit të popullit, por gjithashtu edhe mediave në Amerikë? Departamenti i Drejtësisë ka hapur çështjen, ka hapur dosjen për publikun, për të treguar që realisht po ne rikuperuam dokumenta etj. Departamenti i Drejtësisë është gjithashtu i politizuar, nuk duhet të jetë, por është realisht, do të thënë duke kuptuar në fakti që Departamenti Drejtësisë, njeriu që drejton atë është me mandat nga presidenti amerikan. Me thënë, domosdo do të kesh një si ta them, një ndjesi po që çfarë disa gjëra mund të ndodhin prej politikës së brendshme. Megjithatë, në fakt asu nuk po e kuptoj realisht se çfarë rrezikohet. Mendoj që do varet nga dokumentat dhe përmbajtja e dokumentave, se sa e vështirë do të jetë rruga që ka përballë në të ardhmen presidenti Trump. Po, ndërkohë vjen procesi, vjen të hetohet mbi
trazirat në Capitol Hill, të cilat të shumtë janë ata të cilët mendojnë se i ka frymzuar ish-presidenti Donald Trump. Si mendoni, si do të dalë ai nga kjo betejë? Është e vështirë sepse Donald Trump ka qenë gjithmonë njeriu më i paparashikueshëm në politikë, që ka parë jo vetëm politika amerikane, por mendoj gjithë bota. Një person që vinte nga showbiz, që ne komplet e nënvlefsuam në kuptimin e asaj që jo vetëm nuk do marr kandidaturën, po do jetë një clown politik, siç e ka zakon Trumpi. Dhe në fakt, jo vetëm që mori kandidaturën, mori më shumë vota historikisht në minoritete, se çdo president republikan i para ardhës. Do me thënë, na ka provuar her pasere që e kemi pasur gabim për predikimin për të. Për këta arsye shumë e vështirë të parashikosh se çfarë do ndodhë. Por di një gjë, realisht amerikanët janë të lodhur prej pandemis, janë të lodhur prej ekonomis që nuk po stabilizohet, dhe janë të lodhur me predikimet në media, dhe kjo mund të jetë një mix shumë i mirë dhe shumë i fort për presidentin Trump për të vendosur kandidaturën përsëri. Për këtë arsye mendoj ka Partia Demokratike po mundohet me çfarë ka mundësi që ta bëjë atë mos të kandidojë. Qartë. Ndërkohë, në gjykimin tuaj, por gjithashtu edhe në perceptimin e amerikanëve, i ka frymzuar ai mbështetësit e tij që të shkojnë drejt Capitol Hill? Po flasim për 6 janar apo jo? Po, eksakt. Mundohem shumë mos jap mendimet time, mendimin tim personal kur më pyeten këto gjëra sepse është shumë e vështirë. Ndërkohë ne shohim vetëm gjërat nga jashtë. Dhe ndërkohë është duke u bërë, besoj keni gjore, po bëhen të gjitha komitetet në Kongres për të vazhduar investigimin e të tjera. Po, e thamë edhe pak më parë, proces i cili me sa duket do të zjas. Po, është e rëndësishme për të kuptuar që mbështetësit e presidentit Trump, ata që janë realisht të pasionuar pas ti, çdo gjë që bëhet për kundrejt ti, për akuza, jo vetëm për 6 janari, por në përgjithësi çfarë do lloj akuze që mund t'jetë, shihet 100% si e politizuar. Do me thënë, duhet kemi kujdes, sepse ndërkohë që ne mund t'jemi pasionant për presidentin Trump, duhet edhe të shohim faktet, çfarë ndodhi, si ndodhi, ku ndodhi. Dhe kam dëshirë mos të spekuloj tepër, por mendoj që një situatë e tillë pa precedent duhet të mësoj jo vetëm sigurisë së Capitol Hill se si mund të veprojnë ndryshe. Shpresoj që kjo gjë mos të ndodhi kurrë, por ka shumë leksione që duhen mësuar nga kjo gjë. Po edhe në politikë neve duhet kemi kujdes me mënyrën se si, me retorikën tonë, me pasionin që kemi, sepse shumë njerëz varen nga gjëra që ne themi dhe duhet kemi kujdes me këtë gjë, kështu që të shohim se si do vazhdoj situata. Po qartë, kisha edhe një pyetje të fundit nëse do të kishit mundësi. A ka ndryshuar Amerikën sulmi kundrejt Capitol Hill? Kur e mendoj ikën ajo që ishte para 20 vjetësh dhe ajo që është sot, them se po. Them se kaluam një kufi që nuk ishte prekur më përpara. Ne si amerikan ose amerikanë në veçanti dashurin për vendin pavarësisht politikës e kam pasur gjithmonë shumë të madhe. Kjo gjë po ndryshon tek amerikanët vet, por edhe në politikën amerikane. Siç e thashëm përpara, po krijon është politika është më destabilizuese dhe më e përçar në Amerikë. Se ajo që kam pasur unë kur kam ardhur këtu 20 vjet para. Qartë. Zonja Shara, të falenderoj për këtë bashkëbisedim në Euronews Albania. Faleminderit juve, kalofshi mirë.